Policia e Shkodrës ka arrestuar 25 vjeçarin si autor të plagosjes mbrëmjen e sështunës në lagjin Iliria në qytetin Shkodrës, kështu specialistët për hetimin e krimit në komisariatin e policisë Shkodër, ndalimi bë ndalimin e shtetit si të qëmë 25 vjeç banues në lagjin Baçallek, i dënuar me parë për veprën penale vjedhje, ndalimit i u UB për veprën penale, plagosje me dashje pas mbrëmjen e sështunës pas një konflikti qasit në lagjin Iliria në Shkodër ka plagosur me një prerësi shtetasin QV i cili ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën, gjithashtu bën ndalimi dhe i të dëmtuar QV 20 vjeç banues në lagjin Reglumi la tiran, i dënuar më parë për veprat penale armbajtje pa leje, moskallëzim i krimit, drejtimi i automjeteve në gjendje dhehur apo pa dëshmi dhe vjedhje, dalimi ti u bë pasi ky shtetas ka qenë i shpallur në kërkim policor për veprat penale kanosje dhe përngjegje sepse ka bërë kazim ish bashkëtuesi ati se për rreth 2 javë ka përngjegur dhe kanosur materialet nga kimëtyrë kaluan prokuris pranë gjykatës së shkallës së parë Shkodër për veprimet e mëtejshme.